Edhe nga indikatorët e prezentuar, u vure që vërtet që ka një rritje të numrit të lehtë të numrit të rasteve, shtrimet në spital që janë indikatori më rëndësishëm vazhdojnë të mbeten në nivele mjaft të qëndrushme dhe më të ulta në krahasim duke në raport me numrin e rasteve të reja, dhe ajo që ka është më rëndësishme vazhdojnë të mbetet që numri i rasteve të shtruara, pra të atyre personave, të cilët somuren më rënd edhe kanë nevoj për kujdes spitalor, janë persona të cilët janë të pavaksinuar. Pra, vjet re që rastet porriten edhe në radhë të parë në komunitetin e personave të cilët vazhdojnë të mbeten të pavaksinuar. Pra, duke u mbështetur në të situatë epidemiologjike, Komiteti Ekspertëve mendon që pavarësisht se në Shqipëri është i vërtetuar tashmë dyshimi i fort dhe i mbështetur nga laboratori virologjisë të shëndetit publik për prezencën e variantit Delta, mbrojtja është njësoj dhe niveli masave nuk ka asnjë arsye objektive që të ndryshoj. Pra, masat për të vazhduar për të mbajtur situatën në kontrol do t'jenë po ato të cilat të kanë qënë më parë. Pavarësisht nga qarkullimi i variantit Delta dhe pavarësisht fakti që dihet që një nga karakteristikat i këtij varianti është fakti që ka një infektueshmëri më të lartë, mbrojtja për këtij varianti është e njëjtë si me të gjithë variantet e tjera. Pra, ne mund të mbrohemi fare mirë nëse do të zbatojmë me rigorozitet ato masa të cilat me shumë kujdes janë përcaktuar nga ekspertët tanë që janë pa dyshim mbajtja e maskave që tashmë fatkeqësisht nuk po vjet re, pra mbajtja e maskave në ambientet e mbyllura, siç janë qendrat tregtare, siç janë sidomos siç janë aeroportet, ndalimi i grumbullimeve më të mëdhaja se sa ato që janë të rekomanduara në ato të 20 prillit dhe vazhdimi i orës policore do të mbetet nga ora 24 deri në 6 mëngjesit duke u shoqëruar me orarin e muzikës deri në orën 23. Pra, të nderuar qytetar, do doja të bëja edhe një herë një apel që e vetmja mënyrë që ne kemi për të mbrojtur edhe nga ky variant i ri është padyshim vaksinimi, i cili nga analizat që janë bërë është i vërtetuar që të mbron nga humbja e jetës, është i vërtetuar që të mbron nga shtrimi në spital dhe është i vërtetuar që të gjitha llojet e vaksinave të mbrojnë një lloj. Prandaj, le të përfitojmë edhe nga vazhdimi i javës së vaksinimit të hapur dhe të gjithat ata qytetarë të cilët janë në moshën mbi 18 vjeç dhe që ende nuk janë vaksinuar, të paraqiten pra qendrave të vaksinimit vetëm me kartën e tyre të identitetit. Vetëm kështu do mundim që ne të vazhdojmë të kemi një situatë të qëndrueshme, të kemi një verë të mirë dhe natyrisht pasaj edhe një dimër shumë të lehtë se sa i kaluari. Unë do thosha që sensibilizimi për efektin e vaksinimit nuk është vetëm i Ministrisë së Shëndetësisë, sepse betejë me koronavirusin nuk është vetëm e ministrisë, por e gjithë shoqërisë. Pra, pavarësisht mesazheve që jepen vazhdimisht nga ministria, duhen që këto mesazhe edhe të transmetohen nga media, jo vetëm nga media, por nga gjithë shoqëria në lidhje me rëndësinë e madhe që ka vaksinimi. Dhe vetë raportimet tona ditore, edhe këmbëlit e komiteti, edhe daljet publike që bën ministria në media, dhe mënyra se si e transmeton media, pa dyshim që janë një element i rëndësishëm që të rinjt të vaksinohen. Por në të dhëna që ne kemi, duke qënë se ka qënë me fasha, vaksinimi ka qënë me fasha moshore, unë mendoj që në vaksinimin e hapur, numrit të rrimve të cilët janë paraqitur pranë qendrave të vaksinimit krahasuar, do me thonë parë naturisht që është i mirë. Dhe mendoj që të rrimë tanë e kanë kulturën shëndetësore dhe kam besoj kulturën e vaksinimit, do njëm e bindur që nuk do tjetë problem për Shqipërinë. Kështu që nuk do besoj që do të shtrojt për të rinjt problemi i vaksinimit detyruar, sepse jam e bindur që si rini e kulturuar që është do të abojnë me, sepse duhet të abojnë, sepse e kuptojnë që duhet të abojnë. Nështarës... Ne dim, jemi në situatë në një vëndi i cili ka një tradit të mirë dhe të matshme të asaj që quhet mbulesa vaksinale. Pra, edhe të rinë tanë vin nga një sistem në të cilin programi vaksinimit, cili është për të marë shëmbull, dhe mbulesa vaksinale aktuale,
tregojnë që ne nuk kemi të njëjtën vështirësi, ne nuk përballemi me antivaksin siç janë përballur të tjerë. Kështu që unë jam me doktor Eshmirën, t'ju japim shansin të rinë nëpërmjet ditëve të vaksinimit të shkojnë, ata do përgjigjen sepse ka edhe një background, më thonë za historik të kësaj çështje. Faleminderit.